pas dite do të flasim për artin, për kulturën, aq më tepër në qytetin e bukur të Suarekës, i cili ka lulzuar verën, në fakt e ka pasur mjaft aktive, por kulmin e ka shënuar pikrisht festivali i teatrave në Suarekë. Është edicioni i 5 që mbahet dhe së bashku me të ftuarit e mi, të cilët janë Astrid Bytyqi dhe Brahim Basha, do të diskutojmë për gjithë rrjedhën e këtij festivali tashmë tradicional, sepse me të vërtetë është duke shkuar në drejtim. Përshëndetje, mirë se vini në moment. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe nga unë, faleminderit për ftesën, faleminderit për qasjen pozitive. Edhe për hapësirën. E kishëm një bisedë shumë të këndshme dhe më premtua që pikrisht atë bisedë kemi me vazhdu tash edhe për shikuesit tonë, sepse ende pa filluar emisionin me të vërtetë e kishim një energji shumë të mirë, aq më shumë kur flasim për diçka që juve ja u dën zemra, artin, kulturën, festivalin tash. Si ka shku gjithçka? Ne kemi mbajtur tash festivalin e teatrave edicioni 5, do thotë ka filluar me 9 shtator deri me 13 shtator. Kemi pas 5 shfaqje që kanë performuar. Ka qenë hapja audienca teatri Bikim Fëmijët Prizreni, ditën e dytë ka qenë teatri Faruk Begolli me shfaqjen Qeni i Baskervillëve, ditën e tretë ka qenë në Çifti i Hapur, teatri i Gostivarit bashkëpunim me teatrin e Durrësit, në ditën e katërt ka qenë teatri Avdush Hasani me komedi e zezë, dhe në ditën e pestë teatri i qytetit të Mitrovicës, teatri Muharrem Çena, një vrasje vogël aksidentale. Do thotë 5 shfaqjet kanë qenë komedi, se qyteti jonë është më jetur më shumë për komedi. Madje në ditën e parë, në komedinë e parë, komuniteti që vinë më shumë të ne janë komuniteti i mjekëve. Edhe shfaqja kishte atë filozofinë vetë, edhe mas shfaqjes tha mirë, tha na keshëm, Ernest Malazogu ishte aty, tha ke shumë mirë, tha po, tha ajo filozofia, tha shpo, ka filozofinë vetë, tha na vina për me kish, filozofinë mone jo për vetë, po, se neve së na vinë. E kështu që kryesisht i përzgjedhim komedi për festivalin tonë. Është bërë qëllimshëm vazhdimisht, sepse kemi filluar kështu edhe qysh në edicionin e parë që komedita kanë fokusin kryesor. Astrid? Po, realisht na e bëjmë një proces për përzgjedhjen e shfaqjeve. Shkojmë gjatë ton vitit, i shohim shfaqjet, cilat ipen nëpër Kosovë dhe më jashtë. Kështu që të na bordi mbledhemi dhe vendosim për cilat shfaqje do të vendosim për mimar në festival. Edhe pak e përshtatëm për hapësirën, për shkak që na kemi një amfiteatër aty në Suarekë ku i japim shfaqjet, hapësirën. E kështu që këtë festivali e mira e këtij edicionit ka qenë sa e mira është edhe e keqe, për shkak që në dy ditët e para kemi pas shumë shi në karar në ato ditë. Kështu e na ka dhënë një farë stresit vogël pak, po s'kemi guxuar me shfaqat stres. Mm-hmm. A do të na vinë publiku, që do të kalojmë, për shkak që thash është amfiteatër i jashtëm. Mirë po, realisht jemi do shumë të kënaqëm, për shkak që publiku ka qenë prezent edhe në ditë me shi, edhe ditë mira. Kemi pas për plot sallën, edhe na ka dhënë një vullnet shumë të madh që na për ta me punuar edhe më shumë, me pru shfaqje edhe më interesante, kështu që tash veç po bëmi gati për edicionin tjetër. Kemi filluar veç ato shoqërimat me zveti grupit ton. Po shpresoj që edhe vite të tjera veç po ritmi ka më pasur rrisi sa në të bukur. Ju pas shfaqje keni pasur që nga fillimi. Pse nuk i rritni më numrin e shfaqjeve, kaq interesim që keni për audiencës, edhe kaq besnik që për ju qëndrojnë ndër vite. Po ndoshta pelëm një farë ëmbëlsirë, nuk më qëmë asë shumë. Në edicion. Po, në edicion, në edicion. Asë shumë, asë pak. Po besoj që është e mjaftushme, mm-hmm. pes shfaqe, pes net, po. Publikut, kështu që na edhe ditëve tjera qojmë shfaqim, mirë po ato që i punojmë jashtë të Suarekës, kemi qef edhe publikut tonë që është në Suarekë, mja shfaqë punën tonën të cilën na nuk mujna me borë në Suarekë, se na fatkesisht në teatër të qytetit nuk kemi. Dhe tash ka përfunduar si objekt. Jeni bërë me teatër? Po, tash jemi bërë. Urime. Faleminderit. Edhe pse kemi bërë kërkesa për themelimin e teatrit të qytetit, mirë po ministria na ka refuzuar për shkak të mungesës të hapësirës që e kemi pas. Dhe kështu që po shpresojmë tash qeveria që ka me pa, ministria, që tash hapësirën e kena, trupën e kena, kështu që vetëm kena nevojë për mbështetje me themelu teatrin e qytetit. Edicioni i ardhshëm do të jetë pikërisht në këtë teatër apo do t'i mungojnë këto hapësira që keni shfrytzuar deri më tash? Ne kur e kemi filluar në shtëpinë e Fellbaut, ajo ka amfiteatrin e jashtëm, cilën e rrethojmë me
perdet zeza, ndërsa mbuluhen në kod vetë. Është amfiteatr unikat në Kosovë, nuk ka asi amfiteatri tjetër. Kemi kalu aty shumë mirë, dikon numri i njerëzve që mujnë aty me u akomodu është rrëth 200 vetëve. E gjdo herën, do thot prej edicionit tretë, ka njerëz në kam, nuk i zanë ulset atë cilat janë. E ka atë mbëlsin e vetë, jemi në dilema me kalu në objektin e shtëpisë e kulturës, apo me e vazhdu atë në amfiteatrin e Fellbahët. Amfiteatrit Fellbahët ka karakter, si me thanën, nuk është teatr italian. Adin, është, e ka afërsin, është kamertal, pa. Si me thanë. Pa. E ka atë mbëlsin e vetë, pra ta ka mundësi që e vazhdojmë atë. E njëna dhe audiencat, afrimin, pikrisht me kasën e aktorëve. E kemi në ndërkohë dhe disa pamje, pikrisht njërës nga netët. Po, kështu është. Dhe pëjshojmë audiencën e zjartë. Vinë komunitetet ndryshme, vinë intelektual. Kjo është nata mëshirë. Kjo është nata parë, përshirët edhe hapsira që është. Edhe në përshirë është mbush plat, po. Sa bukur. Pas në pas edhe forcat e rendit aty, e? Po, gjithmonë i kemi për qef. Gjithmonë i kemi për qef. Kemi prezant që vinë për qef, me shiku, po. Pikrisht. Dështë a janë edhe në rol, apo janë pikrisht? Jo, vinë për qef. Vinë për qef. Sëpësa e uniforma nga bëri të mendojnë nëse janë në dytyrë. Edhe të një afshëm aty të suarek në animi, krej. Edhe nësi organizator, në shkojmë e bëjmë njëftimin në stacionin policisë. Më thënë drejten u ko një protest artistike ndaj ministrisë dhe ndaj komunës që na jemi këta që ka mujna me bo kështu që vepru një ju për na me vepru. Kështu që i kina bo thire me një farforme që me themelusa ma shpet trupën e teatit të qytetit Suarekës. Me gjitha të forcat e randit, kur s'kam pas nevoj me ndërhys? Ka pas as një edicion shtu incident ose diqka? Me që amfiteatr, se njerëzit kanë metë në kam. Me pas qenë teatr, këto s'ka vend, ma shumë i kishin zy dyrt. Aty dyrt s'ka. Oshë dhe hapsirë, e ljoftu shumë. Pse shtëpia e Fellbahët? Se që di që e keni një lidhje sociale. Qyteti Suarekës është i binjakzuar me qytetin e Fellbahët në Gjermani, për arsye se në ditën e fundit luftës janë vrarë dy gazetarë gjerman të qytetit e Fellbahët nga forcat serbe. Edhe aty mandej ka lind ideja e qytetit të Fellbahët me u binjakzuar. Fellbahët është i binjakzuar me 17 komuna nëpër krejt botën, mirë po në komunat e shteteve tjera vetëm 4 vjetë, nuk e kanë vazhdu ma shumë, ndërsa të ne, tash edhe për 10 vitësin e ardhshëm, kanë bë kontrata 3. Janë stafi që menagjojnë që marin roga prej Fellbahët, edhe aty ka aktivitet kulturor të larmeshëm edhe të vazhdushëm. Ka muzik zhonrët ndryshme, balet klasik, balet modern, shfaqje teatrore që mëjmë kurset gjumëve, tuje dhe thët ka aktivitet shumë të larmeshëm. Sa bukur, që së ndalet asë njëherë së funksionuari edhe gjitha aktivitetet larmeshme, ndërsa edhe gjithë përfshirëse? Po, sigurisht, sigurisht. Që e gjindë bitën të gjithë atë? Për që ta Suarekë është veçantë, se me pas qenë zakonëshme shka për jetë. Nuk kemi kampion vetëm futbol, kemi edhe gjanë. Për fatë mirë, Kastriot Saqipi, regjisori, bërë një postim, ku tha se Balkani Suarekës është i pari që ka vendin e parë, mirë po dhe Festivali Teatrëve të Suarekës është festivali maj mirë në barë komtarë. Lëtë vinë tjertë, lëtë mësonë si me majtë festival. Edhe aqë më te për kurin bledhë në shumë qytete bashkë në një vendë? Po, mundohem në festivalin tërën ka marë pjesë prej Shqipërisë, prej Tiranës, prej Durësit, prej Gostivarit, pjesa Maqedonisë, prej Preshevës. Ulqini, fatkecisht hala s'ka teatr, ata s'kan marë pjesë, mirë po ka karakter nacional. Gjitha teatrat shqipëfull, se pëthoj se gjithave që kanë përformuate. Dhe festivali e ka një veçanti për shkak që nuk është garus, nuk kemi vendosë qmime me pas për aktorin, regjisorin, shfaqen. Lufta dhe qëllimi jonë ju konë që trupat e teatrov që vinë, që jenë pjesë marës, mi bo muni sa ma mirë, sa ma komod, mi bo me një mënyre muni artista të mund që shë e meritojnë ata. Edhe tjetra, dy prioritete, edhe publiku me pas një program që shë ata e meritojnë. Këto dy pika, në gjithë mund, dhejri tashtë të edicionin e 5, kena luftua. Që trupët cilat jenë pjesë marës mu të rajtu mënyre matë mirë të mundshme,
edhe ata publiku që vinë mi pas shfaqje më të mirë të mundshme që na mendojna që aty në veju hinë punë, për shkak mi largu pak pjesë asaj rutinës ditore, problemet familjare, të punës gjitha, me arë me thuj rutinën, me pa një program, me dalë për ati programit, me pini kafe, me bisedu, me avthuj pak atë rutinë që e ka. Edhe është në cije veçan teatri? Nështë unë jam regjisori i teatrit edhe teatrit ka veçantin e vetë gjithmonë. Dallon prej filmit për shkak që teatrit gjithmonë ka me ndodhë diçka që s'ka ndodhë herën e kalune. Gjithmonë luhet live, gjithmonë emocionet ndryshme, publiku është ndryshme, shfaqet ndodhë diçka, gjithmonë ka me ndodhë diçka si për keq, si për mirë, kështu që gjithmonë të monë në adrenalinën, në atë stresin, në atë knatësien, kështu që teatri është shumë i veçantë. A i ndodhë shumë shpesh të papritura në skenë? Për shembull, unë kisha një ditë, kështu pikërisht në emisionin live, kisha kollitje. Edhe njoftoje ndoshta sezonale, po që edhe isha duke lexuar, realisht duke edhe një lajm të caktuar. Edhe realisht ndjeva shumë vështirë për me ndërprer atë edhe për me vazhdu me diçka tjetër. Ju ndodhen edhe juve? Realisht mu jo. Realisht mu jo, se unë jam gjithmonë mbrapa skenë. Po. Kjo mbaret prej ekipës, në ekip sa ki njerëz të poshtë atë. Për shembull, na kemi një koleg, është i Suarekës, e përshëndetje. Ndesim Botrent Lumin, a i gjdo herë në shfaqe me zotë vogël, ku nuk njën publiku e lëshon, e ban një shërë. Një batut, a di shka. Po, edhe do të me u pregadit shumë, që prej ti na mund është me pasin nga cmime, edhe petë në komedi kesh, edhe publiku thot e ka pas pjesën të kesh. Po, me qenë në dramë, ose në tragedi, qysh do me kesh, bosh orë. Do të me pas këtë imunitet, ndodhin. Po, ka pas rast, ishte të shfaqja i kjenë nga Gjermania, unë e luj një pseudopatriot, edhe shkoj i tham, vdit që më shqitja, i veç me duke kur ka lek, dhe publiku se ligi, po, unë shkoj i vati katastrofe. E mira e teatrit është se publiku i shion emocionet cilat i ajep drejt për drejt, i ajep live. Edhe për ata teatri e ka magjinë vetë, edhe është i pazavënsushëm, në krahasohet me gjini tjera artistike. Është si gjeni ma e bukur artistike, është teatri. A në tregon për atë pjesën të të qenit real, para dhe pas kamerave, si ishte ajo Barceleta, Abrahim? Ati regjisor, kamermanit. Pikrisht. Po, pas luftës një shok kamerman, gjerum një film dokumentare dhe isha unë pjesë e intervistës. E pse tha me ty nga shkoj në rësht, tha me krej tjertë nga shkoj, pse në rësht, apo ti fullë njëjtë si para se me fillu me gjeru, si lëshu kamera, informatat të dobishme, plasimi, mendimit, formimi, mendimit, po tha, po tjertë, tha kanë për morëm një komandant, tha shumë mirë dhe kretë ko gje hapë, si për lëshujmë, tha kamerën, s'put mullë, një fjallë, merë një komandant, një kur, tha, qëto dhe në luft janë tuta, shko për të tyre, këtë të tutë për kamerës. Pëndyrë, kamera ka magjinë vetë. Sigurisht, edhe pjesa e lajvit është diçka që s'krasë, oto nuk do të dyherë, nuk e ke shansën me dhënë dyherë. Edhe në teatër është kjo, që nuk të jepë mundësien me ndonë dyherë. Ato kimi dalë para publikut, kimi thonë ato që ka ki përgatit, dhe s'ka edhe njëherë të kthej ose filmin pauzë edhe njëherë s'ka, teatrit s'ka. Astrid, si regjisor që je, i ke emocionet e njëta me aktorët, për shembull ata dalin në skenë për herën e parë, pasaj me repriza, ekziston ai emocioni para audiencës, i ka të njëjtat, i përjeton të njëjtat edhe një regjisor i cili e ka bërë mundin edhe tash e sheh veprën e tij? Nështë dy herë ma shumë se këta që janë skenë. Shqaimi, nuk është shumë i sigur. Aktori tutët vesh për veti, regjisori tutët për se cilin. Që të dishtë amë në thonë, të konë emocionet e veta. Mirë po, unë i konë emocionet e krejt ekipës. Ty fillua prej aktorë, prej kostumografës, prej skenografit, prej qërë ka menet skena, mos ka murëzu, ka dritat, krejt gjitha. Këta emocionet se cilin që i konë për veti, unë krejt këtynve i barti në korizin tim. Mirë po, sidomos përgatitesh, përshka që fillon procesi, jënë provat, cilët na i kalojmë gjatë ndërtimit shfaqës, dhe jënë ato emocionet, sepse na jemi që kënë ata përmishët dhe gjakut dhe gjithmonë ki emocione, po je e gëj pak i përgatitëm, përshka që gjatë një procesi, përshka më tash së fundi kena përnu një shfaqe me Brahan, ku ka qenë në rol kërësor, dy muje gjysë, qështu kemi bo proces, edhe ki emocionet, po je i përgatitën realisht. Apëtin, je mra pa skenë, e din detyrat e vetë asë cëllin, është shumë e rahatshme kur e ki ekipën,
na thënë kërja qëllon me ekipën e sakta. Se ka njëherë din edhe mësaksia më të shkaktur dhe problem, pa përgjësia e personat në gjellë ndohën s'kenë. Kështu që fatë mjësisht në une nuk kom pas asë i probleme, kom përnu me njerës që cilë i kom besu dhe më kanë besu, si regjisor, kështu që, jo, të thashë, jem problemet, ndohët në herë, drita në herë nuk një shohët me kod, vanohët, ditëra sekunda, po mu më dokët sa 10 minuta. Shuhuje ku shkojmë, mirë që, po, kështu që, është shumë e amët. Si reagon një regjisor nëse kuptojnë gjysën procesit që ekipa nuk është e duar, atë ka ndonë të një herë, ki posë rakët? Fatmirësisht jo, se gjithmonë pregadit na gjatë një ndërtimit, një shfaqet, një idejës teme që ka me plasu në skenë edhe e marë shumë ofrë zemrës dhe i qasë në mensurizitet më të matë mund shumë që unë e kam edhe kështu që jo, nuk e kam në atë probleme edhe në atë Së këmë hasë, dejta është fatëmjësisht në këmë hasë. Se, që shme thonë, jëmë kënë është ta i sakt me njerës që këmë ponu, edhe ma kanë besu ato që une jëmë të deshtë me plasu në skenë, jëmë kënë shumë i qartë në diskotime kër i bojmë provat e tavolinës, e realisht e marrë një skenarë edhe me bashkë me aktorët na e që mëntojmë atë skenarë, edhe ndërtojmë bashkë, gjithë të shkërojnë e vendosën venin e vetë, cilën përdojnë me i dhonë përparësi, cilën mesaj me shku të publiku, cilën me nejtë mërana, kështu që është një proces këgja i fështirë. Sa është si kletëshme për një regjisor nëse shë që aktore ka arruar një pjesë të tekstet? Ndodhë ka njëherë, përshka që publiku nuk e din për shamull se qka bërë teksti edhe qa ka me thonë këtë rast për shamull, po flasë për Brahan që është këtu, qa ka me thonë Brahimi këtë batutës e këtë batutë. Mirë po, është e rëndësishme mësë me hupë rjedhoja e nxarje situatëve cilën ata jënë të ju ndodhë si personaje. Nuk qonë nështë në atë kuptimin realisht qonë pesh teksti, se këti përmes tekstit kime thonë mesajin kime bërë të publiku. Mirë po, kër jemë rana një rrethane, cëllën e kena ndërtu bashkë, nuk qonë është shumë pesh një pak tekst me honë, nuk është problem. Si është ajo në Shqipëri për ju thrasin Daja Braho, a? Daj Braho. Daj Braho. Këto Daj Braho, atje Daj Braho. Pse Daj? Shumë hola, shumë nipa, mesa. E mandej ata në përshkolla të mesme, këtë edhe klasa aty në Daj. Peni nipi këtë klasa Daj. Edhe kështu ka me Daja Braho, Daja Braho. Edhe kërë këmë një fëtë sefte, përshëndetje ka Daja Braho. Ka shkopun e Daj. Po Gjenoft prej fëminis, ju kam vetë? Prej fëminis, po. Pra ndaj, më t'la shumë për shtypi që mu shë heshme më t'irë dikush Daj. Ja, prej fëminis, edhe ndarë sa kur më t'irë, ndarë sa ma Daja Braho, edhe personajët kër i dojmë kërën për Dejan Braho, edhe nona Daja Braho, pa e këtë. Daja Braho, më lejë pra më t'irë. Pa, flegutem. Keni ndryshuar pak pamje, jeni duke ju përgatitë për një rol të ri, e? Përgatitëmi për një shfaqet tre. Realisht është mbajt njëherë me dyrt në byllë në përshkak që kanë diplomu në tre studenta, ndërsa tash po mendoj me eri këty shfaqe është lideri Konstantin Kontjenskos edhe mendoj me këty para viti tri. Paka shumë po pregatit. Është për një aktor të transformuat nga roli në rol? Po jo, jemi mësu tash. Jemi mësu edhe prej rinijës si të mësu është me rajt. Më ndë e ki male. Ma rrëllat bukë. Male, po, rrëllat bukë. Po, sigurisht, barë. Gjitha rrëllat janë të mira, përveç rrëllat gruës. Tjera të janë këjtë tamla. Se si është rrëllat gruës? Po, zbam rrëllat gruën, të mamë punë, se janë të napo. Rrëllat ndaj gruës, oke. Se egzistar, se egzistar rrëllat, a zotë. Zbulohet, e? Jo, po, e zgudzo me provu me vakt. I shpallosëm me Dajan Braho, po Astritin, qëka e prët e ardhëmja? U kënë shumë interesant me një proces, ka që një 10 ditë kështu që kom diplomu në Fakultetin e Artëve në Regji Teatër, Master. Edhe isha me një taksi, të shku me një konferensë, me një shokë ishka e para me ullët, edhe për folja e taksisti, si hypëm për politikë. Edhe unë diplomë në dorë edhe isha konë të folë me vetën, që ka tash. Edhe ajë për ishë konë të këshyrë pas syrë, pja bon ati në shokit, ka onë shqiptarë që ajë mrabë, ose veç për këshyrë, për unë të kësë sensë për këptonë. E unë isha konë realisht të folë me vetën, me një vend pazakonë, që më një kohë pazakonë, që se vikë shije me... është pak e fështirë kjo hapsira e neve regjisorëve të ri.
realisht e komponu me Dejan Bro, ta shpëthiri unë Dejan Bro, se në emisioni e thiri Bro. Dejan Bro, kina bashkëpunu dytë shfaqe që kina bo bashkë, Bro u konë si producent. Një por si producent, po producent. Si producent. Si pak. E ka një si pak. E kemi diskutua aty në atë kokesh që është pak problem kjo hapsira neve regjisorëve të ri. Aftin, teatrët e qytetëve shumë pak në japin hapsirë të regjisorëve të ri, gjithashtu e teatrit kombëtar, edhe pse ka ekzistue skena e vogël e teatrit kombëtar, pikrisht për regjisorë të ri, edhe aty gjithmonë na jemi kon të anashkalun, në kon kredi kush regjisorë tjerë më pa. Kështu që tash e kemi, po menon që kemi me bo repriza me shfaqen cilën e kemi përnu në qytetin e Shtimjës, dhe nuk kom diçka tjetër. Pres me hap konkurset, jam t'u përgatit realisht me vetën, jam t'u lexu vepra, t'u bo gati, për shkak që nëse hapën konkurset, që unë më koni gatshëm, mos më koni problemet e unë. Po, ju dëshiroj sukseset e botës, sukseset më të mira, dhe uroj t'u kem pranë sërish në studio, për të diskutuar pikrisht projektet dhe së ardhmes, të cilat ju presim për para. Ishte shumë kënaqësi që kisha sot në studio. Faleminderit juve për hapësirën, për energjinë, për këtë energjinë e ëmël që ne ke dhuruar gjatë emisionit. Me shumë kënaqësi do të vim prapë. Edhe unë ju mirëpres gjithmonë. Faleminderit Daniel, faleminderit shumë, respekt për punën që lënë të bëjë gjithë stafit juaj dhe për hapësirën që na keni dhënë. Edhe nuk po duam me mjet borxh, mi përshëndet këtë ekipën tonë që kanë punuar dhe të krejt atyre që na kanë mbështetur gjatë festivalit dhe mbi gjithë publikun. Faleminderit shumë që keni qenë ato ditë me shi e ju fort favorshme për marrëmi pas shfaqjet, po ju jeni kon ofër neve. Faleminderit shumë. Faleminderit.